viteri me babadim marim pasqita e kështu. Vini mor babadim në tërë? Po. A jemi? Po, me familje në shpe. A jeni fotografu si vini me babadim në? Po. A presni që a i sa në gjurit që si më vëra në shpe? Po. A të da prit me sonë të viteri? Po. Të da prit me dhe a i beson në babadim në? Baba Timnit nuk i besoj, se babi ma ka shpjegu edhe më ka tregu se aj nuk është i vërtejt. Besoj në Baba Timnit? Jo. A përën ti nërë Baba Timnit sot, që përën në gëllë në Baba Timnit? Jo, nuk është i vërtejt. So familja, në e veruam. Ku kini me festu sa në të vërtejt? Nuk e festojna. A përën në Baba Timnit ma të që jemi në Baba Timnit? Jo. A, doma! So tatko mi, so sestra mi, so dedo mi. Ne. Da, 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 kje dojde, pa kje që. Doma. Da li mu veruata na dedo mrasi, da li veruata na dedo mrasi, kje dojde večer vas? Ja ne. Kje kje slavi večer? Doma. So se mi, po ta? Da li veruata na dedo mrasi, da li si se slikao co nekako? Ena shka. Da. Na gostinete kaj devojčinja, kaj devojčinja, kideme so devojčinja, kideme tam.